Si kryetar që e vlen si kryetar që ti duhet truditesh për fshatin Ostrec dhe vini të na i bani rezervarin se e bon atëherë e ne e ljon për gjysëm e ljon rezervarin bo e pa bo e ne i pron cjehët e ne cjehët ashtu i ljon pa i von e ne ujtë i mbajnë na vjep me dhe me qypre, bolerat na prejshën, makinat që lon na prejshën, problem kimi. A tu vini me bolerat me dhe me qypre ashtu. Është në Evlen, ju e si kryetara qini. O, më e gju. Se kini vitin pastër. Po u lutu, u apa vjen, të vini, ta vreni rezervarin, e na i boni për të pëj. U lutëm shumë, shumë u lutëm. Se, mos anej për të alqet të që e kom, që atë qokun që e kom, e kini pa juve. Juve, e të zirë farti punës, të dini. Po çdo fshat ketë ujë për të pëj. Se ujtë e gjë e parë pastrimi njeriut. A mos kini juve si kryetara qini, mos kini ujë për të pëj. A më tu preshën bolerat ashtu. Ka lezet ashtu? Makinat na preshën, bolerat na preshën. Po u lutëm, u hapa apel, të vini, të vreni ke rezervarin, të na i dysni, të na i boni për të pëj. E ne të ta vëjnë numrin e telefonit kur të vini, të m'ja vitni. Se unë jam ai Rrahman Muharremi, që jam shefi Majanis. Me kryetar vlen. Që jam për të drejtat e njerëz, të shqiptarët, për të drejtat e Majanis. Se ne Majani, një gjakë. Si shqiptari Majani, një gjakë është. Ama unë jam për të drejtat. E u lutëm u apel, të vini, të ndërtoni rezervarin fshati Ostrec. Dhe ta vëjnë numrin e telefonit kur të vini të m'ja vitni se unë jam shefi Majanis për të drejtat e një miletit. Me vlen.